Plazhi I Durrësit, duke përfshirë këtu edhe bregdetin e shkëmbit të Kavajës dhe të Golemit, është mbushur me qenë rrugësh, që janë bërë të frikshëm për shumë banorë pushues. Ata bredhin lirshëm, e përveç rrezikut fizik të kafshimit, janë edhe një burimi për hershëm e mjaft I madh infeksionesh për pushuesit, të cilët ndjehen të alarmuar nga prania e tyre. Pra ne që lutemi organet kush I ka këto kompetente që merret me këto kafshë dhe marrin masa. Unë jam banor I zonës dhe banoj 6 muaj këtu. Po, shpesh herë janë trembur nga qenë, edhe unë vetë janë trembur, se janë shumë, nuk është 1-2, janë 8-9, janë grupë. Ushqehen me kazanë dhe mbeturinëve aty dhe rrinë me ato zonë që ka më shumë kazanë, rrinë edhe qenë. Dhe bën premisa për aksidente që ka fshenë turistët. Kështu që duhet, kush I ka përgjësin për këtët, duhet që të marri masa për shumë. Shqetësimi jonë është I herë regulli pas të tia dhe qenë që nuk në lënë. Kusë lënë qenë? Qenë, në mëngjes po të dalësh këtu të shëtitësh, I ke varkë qenë që të ndjeki nga mrapa. Ti kënë qenë të rruga që herë se vjetë kanë hongër dy vajza, edhe si vjetë po s'ke ke frikë të dalësh në grupë të ndetë aty se të turën qenë, ambit 50 qenë janë a 60 asë. Plazhet në bregdetin e Durrësit, veçanërisht ato në afërsi të prrojit Agajit, janë kthyer në qendra të lëkunive të qenve, të cilët kanë dalë jashtë kontrollit. Deri më tani, për largimin e tyre nuk është marrë asnjë mas, e sipas banorëve dhe pushuesve, ka patur edhe shumë viktima të kafshimeve të tyre sa që natën ata kanë frikë të dalin në bregdet nga tufat agresive të qenve. Ditën, sipas tyre, qenë futën e kalamishtet në afërsi e më pas kur dielli bie, dalin me shumicë duke kërkuar në kazanët e mbeturinave për të gjetur ushqim.